Shkolla nëntëvjeçare Papa Kristo Negovani në Kolonjë rrezikon të mbyllet vetëm një ditë pasi u hap, pasi një sanitare është infektuar me COVID-19. Pesë mësues që kanë pasur kontakte me të janë izoluar dhe po presin rezultatet e tamponit. Izolimi i tyre ka pezulluar procesin mësimor për nxënësit e dy klasave të treta dhe dy klasave të katërta. Ky është mesazhi që mësuesja i ka dërguar nxënësve për t'i njoftuar. Jashtë kamerave Drejtoria Arsimore në Korçë thotë se nëse tamponi rezulton pozitiv, shkolla do të mbyllet dhe mësimi do të bëhet online. Kjo është si zgjidhje më e mirë edhe nga vetë prindërit. Po vazhdoi mësimi, ata ka vazhdojnë online, nuk e di asë. Të dyshuar si të prekur nga Covid në bashkinë e Kolonjës janë edhe 5 mësues të tjerë të shkollave të qytetit, të cilët gjithashtu janë karantinuar. Në Tiranë janë identifikuar 12 mësues dhe 3 nxënës të infektuar, të cilët u përkasin 3 shkollave të ndryshme, por asnjëra nuk është mbyllur pasi rastit janë izoluar përpara fillimit të procesit mësimor. Është Derata, shkolla e institutit të fëmijëve që nuk dëgjojnë, është edhe një tek shkolla 17 shkurti. Pa kontakte, pa filluar vitin shkollar. Për të parandaluar përhapjen e COVID-19, shkollat janë udhëzuar të zbatojnë protokollet e nevojshme. Çdo ndryshim të gjendjes së fëmijës do të jetë alarm për të na dhënë një indicie dhe për të thelluar gjykimin mjekësor dhe hetimin epidemiologjik. Sipas epidemiologëve, rastet e identifikuara me COVID-19 mund të çojnë nga mbyllja një klase në mbylljen e një shkolle dhe në kthimin e mësimit online.